Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Dashi, një kuadër yjor vërtet shumë e mirë për të dashuruarit e kësaj shenje, bën që dita të jetë shumë pozitive, që do ta kenë shumë të lehtë të arrijnë objektivat. Erosi, stimuluar nga hëna e afërdita, beqarë do i përkushtohen punës e nuk do të mendojnë për dashurinë. Financat do të jenë të mira. Deri. Pozicioni i Marsit është në një orbit as pak të favorshme, gjë që do të vështirësoj edhe gjërat më elementare për ju që jeni në një marrëdhënie. Megjithatë, ju sugjerohet të mos vini prej viktimizimit. Beqarët do kenë firte dhe asgjë serioze. Në planin financiar nuk parashikohen probleme. Unjakët. Pas një periudhe deri diku pozitive, sot dita për ju që jeni në një çift duket se do të fillojë më të përpjeta. Megjithatë, rezultatet që do të arrini do të sjellin një farë satisfaksioni. Beqarëve ju bëhen ëndrat realitet dhe më në fund do të ndihen të protestuar. Financat nuk do i mbani dot në kontroll. Gaforia. Nuk është një periudhë e lehtë edhe për ju që i përkitni kësaj shenje, të paktën për atë që janë në një marrëdhënie. Vetëm hëna duket se do të jetë predispozuar të ndihmojë në jetën sentimentale. Beqarët në shumë gjasa mund të nisin një lidhje serioze. Buxheti nuk do të jetë i keq. Luani. Një situatë yjore e trajtuar me hyrje në shenjë të Uranit do të reflektojë te ju të dashuruarit, duke bërë që t'ju mungojë qetësia shpirtërore aq e nevojshme. Beqarët do të kenë një ditë sot edhe pse nuk do e gjenë dashurinë. Probleme me financat. Virgjëresha. Me gjithë vështirësit në të cilat ndodheni, sot me Merkurin në shenjë do të mund të përballoni një ditë të ngarkuar. Kokfortësia nuk ju ndihmon as pak të zgjidhni problemet me partnerin apo partneren. Beqarët do pranojnë ftesat, por do i hedhin hapa të menduara mirë. Financat e mira. Peshorja. Pritet një ditë pozitive për ju të dashuruarit, por nuk duhet të veproni me shpejtësi sa jeni në kohë. Fluata mund të ketë shumë shpejt në disfavorin tuaj. Beqarët duhet të tregojnë të kujdesshëm me personat që do të shoqërohen. Në financat tregoni kujdes me shpendimet. Akrepi, duket se problemet me partnerin apo me partnerin do të vazhdojnë të jenë të pandalshme. Aq më tepër tani që opozita e Saturnit në shenjë duket shumë e dobësuar. Beqarët nuk duhet të pranojnë çdo lloj fteste, pasi mund edhe të lëndohen. Në planin financiar do të jeni të mirë organizuar. Qiqetari, qielli juaj sot pritet të jetë ngrysur, pasi Marsi vazhdon të jetë në një orbit as pak të favorshme. Megjithatë, sinjale pozitive në planin sentimental vijnë nga afërdita. Beqarët duhet të tregohen të duruar nëse duan të gjejnë personin e përshtatshëm. Kujdes edhe me buxhetin. Riqapi. Tashmë tensionet edhe stresat i përkasi plotësisht të kaluarës për ju të dashuruarit dhe shenja juaj sot është në ndikimin e mjaft yjeve të mirë. Beqarët, edhe pse do mundohen, nuk do të gjejnë princin e kaltër. Me shpenzime tregoni të kujdesshëm. Ujori. Dyshja Mars afërdit do të jetë edhe sot një binom fituesish, prandaj nuk do të keni asnjë pengesë në rrugën tuaj sentimentale. Beqarët duhet të tregojnë realisht dhe të mos kërkojnë gjëra të pamundura. Në planin financiar do të jeni me fat. Peshqit. Shtrëngoni dhëmbët dhe duroni. Ky mund të jetë një mesazh për ju që i përkisni një lidhje dashurie, pasi në saj të hyrjes së shenjtë afërditës, gjërat pritet të ndryshojnë për mirë. Beqarët do ndihen mirë me veten dhe në saj të disa takimeve që do të realizojnë. Në planin financiar, bëni kujdes me llogaritë. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.